Këtë vit prodhimi perimeve ka qenë I mbar në fushën e Maliqit. Petrita Golli, fermer nga fshati Vashtmi, ka mbjell rreth 4-2 lym tok vetëm me speca. Prej vitesh ai kultivon speci dhe ka arritur të sigurojë edhe tregun, por sipas tij problematik mbetet çmimi. Ai ka zgjedhur pikërisht këtë produkt bujqësor duke mos u përhapur në kultura të tjera. Mbjell specin që kam pak më shumë dhe qepën. Speci pak a shumë do një që I kujdes, do vaditje dhe disa punime, do më thënë do shumë ushim. Specin pak se sa po filloj vilja, është pak më lartë. Sa vjen pasaj bie dhe qyteti ha shtrejnët, ne e shesim shumë lirë. Do më thënë, nuk se di ku pengohet funksionimi një tregut. Speci në përgjithësi tashi, neve I konkurojmë, si të themi, sepse nuk ajo zona bregdetare që është më ngrohtë e ka mbaruar atë prodhimin e fillon prodhimin pak më vonë dhe neve shesim. Pak a shumë ka fitim tash. Më vonë neve pengojmë prapë se na del ajo se e prodhojnë më mirë ata. Ka fitim, ka fitim. Ja, unë dje pothuajse vola gjysmë, erdhi një tregtar nga Tirana e mori, I pëlqevi shumë. Pak a shumë e kam të zgjidhur se mbjell këtë lloj produkti, kurse për produktet e tjera, është e vështirë shumë. Arben Dulelari, drejtori drejtorisë së bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, shprehet se fermerët të cilët kanë kohë që kultivojnë specin, për ta tregtuar është I zgjedhur pasi kanë arritur në marrëveshje, ndërkohë problematik mbetet tregu për fermerët e rinj. Fermerët që kultivojnë spec, kanë traditë dhe janë të pak në numër krahasuar me numërin e përgjithshëm fermerëve, por këta fermerë që kultivojnë specin kanë arritur të sigurojnë të lidhin marrëveshje me tregtarë të ndryshëm nga qytetet të ndryshëm të vendit dhe bien dakord për çmimin dhe sasinë. Nga konsultat që kemi bërë me fermerët, rezulton që fitimi për një dylym të mbjell me kulturën e specit arrin nga 500.000 deri në 1 milion lekë të vjetra. Prodhimin e kanë të garantuar në shitje, kurse fermerët e rinj që kërkojnë të mbjellin ato e kanë çik të vështirë sepse duhet të ish në marrëveshje me tregtar. Në fushën e Maliqit janë mbjellë rreth 200 hektar tokë me spec, një bim kjo barishtore dhe që kryesisht mbjellën nga fermerët për konsum vetjak. Dulelari bën me dije se rreth 50 hektar tokë përdoren për të tregtuar.